Energjia pozitive është forca jonë lëvizëse. Nevojat rritëse të energjisë në botë duhet të kënaqen përmes karburanteve të reja alternative, të cilat do të jenë më të pastra, më ekonomike dhe më efikase. Prandaj, ne në Makpetrol vazhdimisht investojmë në energjensa të reja, siç është metani apo CNG. Metani është karburanti më i lirë dhe më ekologjik për automjetet. Përdorimi i metanit është mënyra më e mirë që të sigurojmë ambient më të pastër dhe më të qëndrueshëm jetësor, që është obligimi ynë më i madh për gjeneratat e ardhshme. Makpetroli është kompania e vetme në Maqedoni që investon në këtë karburant të së ardhmes, vazhdimisht duke rritur disponueshmërinë e metanit në rrjetin e saj distributiv. Kështu tani metani lehtë arrihet dhe lehtë adaptohet në çdo automobil. Lehtë instalohet, adaptohen edhe benzinët edhe motorët dizel, ka vlerë të lartë të energjisë, e mbron dhe zgjat jetën e motorit dhe njëkohësisht mundëson performanca superiore. Bëhu pjesë e së ardhmes sot, kurse dhe mbro natyrën. Kalo në metan. Vetëm në pompat e benzinës të Makpetrolit. Moti njihemi.